Prugnin dhe Ramadani. Prugni të Zhdrella, e këtë në njerë të Gardasheviqi. Zhdrella! Super goditje! Me njëherë në fillim të pjesës së dytë, godet skuadra e Llapit identike me atë të parën që në fillim. 46 minuta lojë. 2-0 për Nikoqirin. Perl nga mesushori i skuadrës së Llapit, kapiteni i kësaj skuadre, do ta shohim edhe një herë gjendjen e ngadalësuar. Gardasheviç asistoi. Më pas pjesa tjetër është e jashtëzakonshme, ja shenjë edhe një herë goditja e pamundur ishte që Koliqi ta pres këtë. Vështirësohen tani gjëra dukshëm edhe më shumë për skuadrën e Gjilanit.